Por tek e florint, si gjet e argjënt, zemrën ma dogje, mi përndave mënd, do të vdisnja me shumë gaz, të pas kësha pak këshpres, se do të më thuash ti më pas vdiq për mua pas të ndjes. I njohur si poet kombëtar e filozof, si ndjekës e përçues i bektashizmit dhe një prej figurave më eminente të tij, Naim Frasheri u kujtua nga poetët në qendrën kombëtare të librit që pa e zhveshur letërsinë e tij nga qasja ndaj adheut të filozofisë, u përqendruan te dashuria. Megjithse emri i tij në kulturën shqiptare më tepër është unifikuar me kombin, me adheun, ka shkruar poemën më të bukur mbase deri më sot që mund të ketë shkruar ndonjë shkrimtar për dashurinë. Poema Bukuria për Sadik Bejkon përbën një zanafil të çmuar në letrat shqipe. Ajo është një poemë madhështore që pati pastaj ndjekës të tjerë që e pan dashurinë, perëndinë dhe femrën e bukur bashk. Është një vizion vërtet dantesk në poezinë shqipe. Në 175 vjetrorin e lindjes së poetit, Rita Petro, Moza Ahmeti dhe Rudolf Marku, u ndalën të vlerat e letërsisë së Naim Frasherit mbi gjuhën, adheun e fen.